Je e gatshme për debatin? Kthej përgjigje, po leji këto. Edhe po po të kthej përgjigje. S'di ça thu. Po të kthej përgjigje, veç nëse ke vrejt. Nëse mush me kuptu. Jo, thjesht mbaroj atë. Prandaj kam ngrit lart. Po dhe që mush me kuptu, okej. Ta ktheva përgjigje, që mush me kuptu. Tash u çlirove nga Egli. Vetë lëngu të qenë alti është shumë e rrezikshme. Duhet një hapim shumë. U çlirove. Në debati. Shumë e rrezikshme kur të qenë vetë në alti. Po, kështu që ki kujdes. Debap. Nga rreziku. Debat me qebap. Se tulet vetë lafil. E, po, nuk ulet dot, se ul dot pa mirë, se ul dot ti. Ta uli vetë. Me Veselën, a? Po kjo është me Amberin, Allah. Shpiri, mos... E di. Mos të taj goja plumbë. Harrove që më pyete dhe a janë fik dritat? Kush harron tani? Jo kush harron? Me Amberin, Allah, s'di që po të këtë me gerdën. Qa do të harron? A je me Amberin ti? Në qa kuptimi jam unë me Amberin? A je ti me Amberin? Në qa kuptimi pra? Po, une peshon një lidhje me ju, që mund me pas diçka me ju. O ti si e mirë. Se si e mirë? Mos vendos. Po, po shumë më vlla, afrimitet po shumë. Çifti më i ri e ti me Rozanën. Pse çka ka dert? Mos vendos. Çifti më i ri, kaloja më krahun e ti direkt. Qysh menon ju për mu? Shumë e thjeshtë. Mos vendos Shumë e thjeshtë. Shumë e thjeshtë. S'bo me menu qysh menon ju për mu. Shumë e thjeshtë. Çifti më i ri e ti me Rozanën në shtëpi. Na kena mujt me kon çifti më i ri qytet. Ne të dy. Sojset ka. Nga ju të dy kush do ta thyu nazën, më ti apo Rozana? S'ke ditë me vlerësu. Unë do ta thy Rozana se ti e theve një kuti, s'ty do të më kuti tjetër. Ti se ty do të kutin e Rozanës, e Unazës. Ti se Serena, pëlqen këto Serena. Faleminderit. Me Amberin shkoni, unë e besoj. Besoj mërë vlla. Qa mi bo mërë vlla, shkoni si shift mërë vlla. Qka me bo mërë vlla, qka me bo. Prandaj, jo më mos bëj. Bo qështu ju shumë mërë vlla, qka me bo, edhe ti mu më shenë është me të tërkën. Qka me të bo? Thëm okej, like vlla, natën e mirë. Thuj më ça të dush. E po. Thjesht unë po të them, mos ha shumë pluma, se të dalin puplat nga goja. Pluma? Unë e ti nuk i puplat, ti e din. E.